cilësuar si një nga figurat më interesante të post-luftës, Nako Spiru është dekoruar nga presidenti I Republikës Mojsiu me urdrin nderi I kombit. Motivacioni? Si organizues, frymëzues I rinis antifashiste, luftëtari vendosur për panvarsinë e vendit, intelektual, publicist, që u vunë shërbim të vendit për një të ardhme më të mirë. Ai kërkonte panvarsi ekonomike. Ky dekorim vjen pas 55 vjetësh të vdekjes së tij, dhuruar motrës së patriotit Spiru. Në ceremoninë përkujtimore, miq dhe të afërm kanë sjell kujtime të këtij personazhi. Liri Belishova veprimin e presidentit Mojsiu e ka quajtur të shenjtë, pasi është pritur vite që figura e Spirut të rehabilitohej e vihej në vend. Qëndrimi I diktatorit ndaj Nako Spirut ka qenë mizoru shpreh ajo. Në qytetin e Durrësit gjendet varri aktualisht I tij, por I rivarosur 5 herë. Nako Spiru është vetvrarë në vitin 1947, si rezultati akuzave të Enver Hoxhës I agjenti Jugoslavis. Pas vetvrasjes, Spiru u quajt tradhtari partisë dhe kombit. Vite më vonë u fol si viktime Jugoslavis e më pas u la në hares.